Kalojmë ke një polic. Edhe polici, urdhëro? Po pse më këtu e le këtë punë, më. I ka fut kokën mu këtu afër qafës një shoqes vet aty edhe i flet e i flet. S'ka pas ku me e kap tjetër edhe e ka gjetë rastin këtu ke Shqipëria 2030. Po mirë, më rregull. Të gjitha bashk. Të gjitha bashk. Trashëgoheni, po edhe po u trashëgut. Po qa, po, tashi, po qa mi ngre dhe ato dy gishta tashi, apo për të thonë që jemi dy, e more vesh jeni dy. Po qa mi ngre ato dy gishta? Ha? Shive. Shive. Do jesh i Lulit ti, ke ardhë për të pa atmosferën. Shumë mirë ke bë, ulu tash. Ashtu, bravo. Po karrikës mund të kesh ti, ju jeni për ne në kom, për të ul, ulemi ne. Kështu që rri me ne, puno me ne, bashkëpuno me ne, voto bashkë me ne dhe gjesh dhe ti një karrike patjetër. Për momentin do rrish në kom tash. Apo u bëne xhelos për atë që ke përpara. Janë bo si kështu si zogjtë e korbit, i kalon Luli rrugëve një knej, një anej.